Gjykata e posaçme ka caktuar një tjetër mas sigurie arrest me burg për Firdeus Berberin që u ekstradua pak ditë më parë nga Greqia. I riu nga Pogradeci akuzohet nga prokuroria si pjesë e grupit të lajert Haxhiut. Roli i tij në ngjarjet kriminale është zbuluar nga dëshmia e Artan Tafanit që ka bashkëpunuar me prokurorin. Sipas Tafanit, në shkurt të vitit 2023, Berberi në bashkëpunim me Lajert Haxhiun dhe një antar tjetër të grupit kanë vjedhur me dhunë një automjet në Durrës për ta përdorur më pas për ngjarje kriminale. Gjatë një operacioni të policisë për arrestimin e Artan Tafanit në një operacion në zonën e Astirit në Tiranë, dy efektiv policie janë kërcënuar me armë nga Berberi, që më pas u largua me vrap. Në atë kohë, Berberi ishte në kërkim për plagosjen e Joan Muçollarit në Pogradec dhe gjatë kësaj periudhe fshihej në Tiranë. Ndaj Berberit është caktuar mas sigurie edhe nga gjykata e Pogradecit pasi akuzohet për vrasje me dashje, të mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje të armëve.